Në fakt, edhe pse kjo pytje nuk ungrit nga ju, unë e kam e ndjej të nevojshme që të flasë për rastin e të miturës dhe minorenes në, në Kavaj, është një rast të mersisht i rënd, i cili ka nevoj për të gjithë vëmëndjen e prokuroris për të hetuar derin fund të gjitha instancat dhe fajtorët për të vënd për paralijgjit. Ama ajo që ndodhë me përdorimin e këti rasti në teatrin e ullët politik që kemi parë këto ditë dhe nuk u besoj asyve kur ledzova deklaratën e partis demokratike, është vetëm një dëshmi e qartë e dëshpërimit opozitarë që nuk nguron të përdor edhe rastet të tila për ushqimin politik të ditës. Në rastin konkret, policia shtetit në momentin që ka marrë denoncimin për rastin e minorenes, të abuzuar ka filluar me njëherë hetimin. Personat e përfshirë janë tashmë në duke u hetuar nga prokuroria dhe jemi të sigur që prokuroria do bëjë detyrën e saj, ashtu si kundër Agjencia për Mbrojtjen e Fëmijëve e ka marr vajzën në kujdes psikosocial dhe kujdes shëndetësor. Pra autoritetet janë duke bërë detyrën e tyre. Raste të tilla fatkeqësisht ndodhin edhe në vende të tjera shumë zhvilluara, raste në Amerikë, në Suedi, në Finlandë, kudo tjetër, bëhen edhe filma për rastet tila të, të të mershme që kanë një ndjeshëmërit lartë sociale, ama ku rast një parti politike në këto vënde nuk del për të apërdorur rastin për politikë dhe për të gjetur fajtorin shkaqet dhe pasojat të qeveria e një vënde. Falem derit.